Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, ate e madhërim dhe pëti ndim dhe fale kërkajm. Salavatet dhe selamet e dërgojm për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, familjës e ti, shokve të ti dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e ti në ditën e gjykimit. Prononcimi i rastit ka të bënë me standardet e dy fishta të planishme në mesin e djelmoshave të ri në fushën e thirjes islame. Shpesh në ndodhë që i gjejmë të rit entuziast, madje të flakt, madje me shumë vullnet dhe energji futen në fushën e thirjes së njerëzve në islam, jashta qarqeve familjare. I shohim dhe më thonë, gjdo kun janë të flakt në problemet kolektive, në problemet shëqërore, mundohen të japin kontributin e tyre, të kenë qëndrimin e tyre, të kenë mendimin e tyre, dhe të japin në më thonë atë që mendojnë se është e drejtë dhe sanë. Kurse, kër i shef në anën tjetë në rrethin familjar, ka shri prindrëve të vetë, ata dhe dhe nuk janë aktiv. Nuk e shfizirë në rastit e komunikimit me babën e ti, me nonën e ti, me vëllahën e ti, me motën e ti, që ti thret atë në islam, të afron në islamin. Dhe kështu do thotë krijohet një skizofreni të personaliteti bashkohor i një thirësit musliman që nuk është do më thonë hoqë. Dhe për këtë shkak, e shfizirë rastin që të u kujtoj këtë me djemve të gjithë besimtarve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e filloi thirrjen e tij, e filloi nga familja e vet. Andaj e mledhi fisin e ti dhe tha, o fisi, jem thuni, la ilaha illallah të shpëtoni. Dhe kështu të thot të gjithve u afron të islamin duke fillu nga familje e ti paset të këtë tjerët. Dhe nga kjo logik është edhe ajo që në të konë Allahu dhe gjelarë se Allahu gjdo për nga mërë e ka dërguar në popullin e vetë. Se përgjësia e ti për popullin e ti është ma e madhe se për të tjerët. Dhe ti si individ përgjësia e për familjen tënde është ma e madhe se për tjerët. Dhe kështu që atë entuziazm dhe vullnet që e ki në fushën e davës të këtë tjerët, të njëjtën madje dhe ma shumë, duhet të kesh mena familjes tënde, sepse fundi fundi ata i ki më të afërt, ata i danë ma shumë, dhe dëshira jote për shpëtu atat me qitë me e madhe. Allahu na boftë të këtil, në vash suksese në jetën tonë familjarë dhe në atë kolektive, dhe të ecim për para duke për hapë të mirën me vullnet dhe durim, dhe sa të fitojmë në sinë Allahot. Zotë i shpëleft, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.